Komisioni Qendror i Zgjedhjeve ka përfunduar procesin e numërimit të votave duke publikuar rezultatet preliminare të zgjedhjeve të 7 qershorit në Kosovë. Edhe në këto zgjedhje, Lëvizja Vetëvendosje mbetet partia e parë me 42.91% të votave. Partia Demokratike e Kosovës ka marrë 21.12% të votave, Lidhja Demokratike e Kosovës ka marrë 17.58%, ndërsa Aleanca për Ardhmërinë e Kosovës ka marrë 7.16%. Kandidati për kryeministër i Lëvizjes Vetëvendosje Albin Kurti pas shpalljes së rezultateve ka falendëruar votuesit derisa paralajmëroi se javët në vijim do të bashkëpunoj me partitë e tjera për të zgjidhur çështjen e presidentit. Në javët në vijim do të komunikojmë, do të takojmë e do të bashkëpunojmë me të gjitha subjektet politike të Republikës Kosovës, sepse ne e kemi para së gjithash e mbi të gjitha interesin publik, vullnetin e përgjithshëm dhe Republikën sovrane e të pavarur të Kosovës, të cilës i shërbej me devotshmëri. Sekretaria e përgjithshme e Partisë Demokratike të Kosovës, Vlora Qitaku, bëri të ditur se PDK e pret numërimin e plot të votave për të bërë publike qëndrimet e saj. Ajo tha se është thelbësore që çdo vot të numërohet me kujdes, të ruhet me integritet dhe të respektohet vullneti i qytetarëve. Ndërkaq kryetari i Lidhjes Demokratike të Kosovës, Lumir Abdigjiku, tha se LDK-ja ka shënuar rritjen më të madhe të një subjekti në këto zgjedhje. Lidhja Demokratike e Kosovës sonte shënon rritjen më të madhe që një subjekt politik ka siguruar në këto palë zgjedhje. Në vetëm një muaj fushat, në kaq pak kohë, LDK-ja ka kaluar nga 13% në 18% përkatësisht në 20 mandate. Delegacioni i Asamblesë Parlamentare të Këshillit të Evropës ka vlerësuar se zgjedhjet e 7 qershorit në Kosovë u zhvilluan në mënyrë të rregullt dhe të qetë, ndërkaq përfaqësuesja e lartë e Bashkimit Evropian për politikë të jashtme dhe siguri Kaja Kallas tha se zgjedhjet demokratike dhe gjithëpërfshirëse në Kosovë krijojnë mundësinë për t'i dhënë fund më shumë se një viti bllokade politike. Sipas saj, tani u takon liderëve politik që të veprojnë në mënyrë konstruktive për të siguruar funksionalizimin e institucioneve.